Pse s'kam dal buk? Sa cop ke, sa shet sot? 20 cop. Ku ke rritur? Në shpi time, në gjocë, pijinit. A pak i qimi lek. Sa ju kushton rritja? Una? 60.000, të rëshi gjeldeti. 20.000 ofitimi. Ta 600.000. 500.000, 60.000. Asë nga se të ishtë punohë për popullin. A keni shitur, a ka kërkes në Durrës? Qa kërkes, më kështë e punë e madhe, jeni madhe. Ska popullin lek. Ketë punë, punojnë popullit, punësojt, atërë... Angela. Angelat. Ishtë mi pullë të vogullë komorë, sa me thonë për adë. Qa të punë, s'kemi, qa ti marim pa punë, pa i gjë. Ku jonë lekët? 60.000 lekën që dha Arama ne lam dritat. Se ne i presim, po si lam, apo jo? Ajo është. 22.000 më. Qa është? Një gjelë. 22.000 lekë. Për bitë. Këta është bitë në rrje? Më këta në unë kështë e për bilës. Për pëse? Për shka e unë kështë atë e. Nuk ka. Pensionistës duhet mori 60.000, për duhet mori 20.000, 200.000 të mori. Për shpërblim. Ja, 60.000 lekëshin. Kur shkojmë? Ne kene 50.000 lekë, morën pension. Kur shkojmë për para? 8.000 lekë, 8.000 lekë. A e blinë? A ka kërkes? Nuk ka kërkes. O që sa bën një një? Ju ku i rrisni këta? Pshat, ku i rrisë? Pshat. Kullë dhe shpisë. Sa është kilogrami për me co pësishe? Me kile. Sa janë? 6.000 lekë kile. Peshe gjallë? Po, peshe gjallë. A ke shitur? Kam shit pak. Sa? Dy cop. Qëfar ke për të thëmë ti? Që të thëmë? Po s'ka, nuk ka blerje. Për momentin për që nuk s'ka blerje. S'ka lek.